Mirëmbrëma, po çe bëksuma, çe bëksuma? Për Halloween? Halloween? Po, e kam lënë me të dashurën time që të bëhemi të dy kështu si dy lepuj të dashuruar. Ah, ti lepra e lepurush, a? Po mirë atë po të lë që të presësh dashurën edhe Jo, të lutem sa do na bësh një foto? Ha, ty të dashurës të ndë? Po. Po mi pa tjetë, po ku e është dashurë? Ose... Por nuk e ti, këtu e kemi lëmë për të takuar, po ja, duhet i e duke ardhë, besoj. Ha? Hema, ha. Mbyllësit, ajde le purusha. Mbyllësit, mos e shiko, ik. Të bëj një foto, mos e shiko. Ik të tashim me gjithë foto. Po të bëj një foto. Mos e shiko se je i martuar. Ik, mos e kthe kokën. Mos e shikoni ju, mos e shikoni. Bjerini me amendje aty. Mos ta shikoj asnjë. Çfarë bën shutim? Çfarë bën mo? Çfarë bën shutim? Për Halloween, pra! Po që për Halloween, në thamë si le purush, jo si... Po ti e bërë sikur ke dal nga revistat e kalamajve, o burë! Po ti e bërë sikur ke dal nga revista e Playboy-t, më shpirt! E po, është moda, zemër, po kur e vesh ti nga moda? Boj, kjo Kërvesti. Moda, të vesh apo të zhvesh? Se s'po e marrë vesh? Të vesh, moda, të vesh, nga. Por seksi! Okay? Po, shumë mirë, bravo. Po e kishim lënë që do visheshim kështu. I ndro urgjent e mora gërshërën, edhe ti bëra ato për lecka për të fshirë xhamat. Unë se kuptoj, çka ka kjo? Unë jam shumë mirë kështu. Si çka ka mirë? Ik urgjent ndrohu të thash. Ore ti. Ikse s'do dalun të bëj sherrë me çunat e rrugëve. Ore. Ndrohu urgjent tash. Pse bazi delenji kur nga moda ti nuk di. Qa them se pa te fat, qne moda në berat. Mra pika nga e gjete, të meresh me qytete. Për mod berat i visit, ja fute dhe Parisi. Por berati është me modën, po nuk është me lakurishtin. Fajt, po qa ka... Avashti. Avashti se gjitha këshu vishën, se mos vetëm mund vishëm këshu. Gjitha vishën këshu, kush vishët këshu? Fajt, po... A i ke pasho që dhe mija, ka ishte mote nuk të tia. Do të lë bebe, do të lë bebe, do të lë bebe. A i ke pa motra të mija, deri këtu se i zgërdia. Mami im stële. Mami im ashtu, po deshet vishte e shpia i në këshu një haroje. Mami im, fajko që puka mami jotë se si vishem unë. Po ti më turprove mua para mamas. I thash mamas do të të prezentoj njeri unë e jetës. Me erdi si njeri unë me rimangë. E veshën me rjeta. Po është moda pra moda, këshu është moda. Atë modën? Atë modën e ndjekun. Po nuk është modë të marrësh këmishat e mija, ti presësh dhe ti bësh këshu me barkë për jashta. Ma ke lënë garderobën bosh. Ore ti! Ti këshu ma bën gjithmonë, momi. Ti gjithmonë. Unë të them kështu, ti vishesh ashtu. Unë të them vishu me pantalonat shkurta, ti mi vesh të shkurtrat këtu. Kemi konceptet të ndryshme për këto. Gjithmonë kështu ma bën. Gjithmonë ta bëju kështu? Gati quna! Sa herë të them kur dalim, babe, vishu dherë të kusha. Ti ma bën për i natë, vishesh me të ngushta. Kërthizën jashtë, ta ka qefi e manë. Po unë të du për vete, babe, jo për gjithë në janë të macarosh. Unë e dhja të qefke. Unë e dhja të shoqnike. Po s'ke për dalim me këtë veshje. Më mirë vishqinse dhe atlete. A i guptom vjallët e mija. Kur të them të losi. Më mirin darë se sa të dalë me ty kështu, po i kur gjendë rohë, i kur gjendë rohë, po themë. Ska shantë. I kse do bëj burë këtë, po themë. Ska shantë. Unë jam bërë... Apo jo. Zdo ndrohesh? Jo. Normal që jo. Mirë, po. Se edhe unë këtë kostumin e vesha prej teje. Po mi që nga puna kështu. Mirë. Po dalë dhe unë. E, po, qa bënë? Hajde dalim, ku do shkojmë? Çapën, mbyllini syt juve, mbyllini syt tash. Vishu tani urgjent. Po të zhvishesh është moda. Po zhvishem dhe unë, hajde dalim. Vishu tash se nuk do zihem unë atje me gocat e botës lenam. Po kur të thoja unë? Ai kupton fjalët e mia. Kur të them xhelozia. Don't andai bebe. Ai kupton fjalët e mia. Kur të them dashuria. Don't buy, baby. Krusita! Faleminderit.